Shqipëria, Republika e Maskaradës. Kur aktorët e dështuar zbarkojnë në studio si opinionist dhe ekrani kthehet në strehë për paftësinë me mikrofon. Hyrje. Në Shqipëri, mjafton të dështosh në profesionin tënd dhe të kesh pak ego e shumë mungesë filtri që të rikthehesh nga skena e rrëzimit drejt në panel televiziv i paketuar si opinionist. Kjo është tragjikomedia jon publike, individ që nuk lanë gjurmë as në art, as në mendim, sot shiten si autoritete morale e intelektuale. Dhe media, në vend që t'i ndalte dera, ushtron karrigen, undes dritën dhe ishet si zëra të rëndësishëm. Në një vend normal kjo do të ishte farsë. Në Shqipëri është bërë normë. Nëse ka një pamje të qartë të degradimit të debatit publik në Shqipëri, ajo është kjo: njerëz që nuk ndërtuan dot as karrierë, as peshë artistike, as reputacion profesional, por sapo u venitën dritat e skenës, vrapuan të kapin projektorin e studios. Jo për të sjellë dije, jo për të ndarë përvojë me peshë, por për të ricikluar dështimin personal në arrogancë publike. Këta janë personazhet e rinj të ekraneve tona, aktorë të konsumuar, emra pa vepër, figura që nuk i mbajti dot arti, por që tani pretendojnë të mbajnë mbi shpinë debatin kombëtar. Dhe absurdi nis pikërisht këtu: diploma në art të jep titullin aktor. Pik. Nuk të jep automatikisht as statusin e analistit, as gravitetin e opinionistit, as thellësinë e komentatorit. Të jesh në skenë nuk do të thotë të jesh në lartësinë e mendimit publik. Të kesh luajtur një rol nuk do të thotë të jesh i aftë të interpretosh realitetin. Por në Shqipëri, ku kufit mes meritës dhe reklamës janë shkatëruar, mjafton një emër i vjetër, një fytyrë e njohur dhe një ego pa fre, që dikush të vetë shpallet tribuni mendimit. Dhe kështu, ekrani mbushet me njerëz që nuk kanë as formim për analizë, as disiplinë intelektuale, as sens përgjegjësie ndaj fjalës, por flasin me sigurinë groteske të atij që mendon se zhurma është mençuri dhe vetbesimi është dije. Kjo është fytyra e vërtetë e llumit publik, jo vetëm mungesë niveli, por mungesë kufiri. Sepse ka një dallim themelor mes artistit dhe karikaturës së vetes. Ka një dallim mes njeriut që ndërton vepër dhe atij që ndërton pozë. Ka një dallim mes profesionistit që di ku mbaron fusha e tij dhe aventurierit mediatik që fut hundët kudo, flet për gjithçka, komenton çdo temë dhe nuk kupton asgjë me thellësi. Ky është lloji më i rrezikshëm i mediokritetit, ai që nuk ka vetëm boshllëk, por ka edhe bindjen se boshllëku i tij është autoritet. Dhe kur këtij boshllëku i shtohet edhe një krizë e dukshme ekuilibri, panorama bëhet edhe më e zymë. Sepse nuk kemi të bëjmë më me individ që thjesht gabojnë vendin e tyre. Kemi të bëjmë me një kulturë publike ku paftësia ka humbur turpin, ku dështimi ka humbur reflektimin dhe ku njerëzit më pak të pajisur për mendim janë shpesh më të zhurmshmit në dhomë. Sa më pak substancë, aq më shumë pozë. Sa më pak vlerë, aq më i madh vetëshpallimi. Mund ta quajnë veten artist. Mund të kërkojnë të trajtohen si figurë publike, si komentator, si zë i shoqërisë. Madje në këtë vend ku gjithçka është bërë qesharake, mund të tentojnë t'i japin vetes edhe aureolën e profesorit, doktorit, moralistit. Por problemi është se emri që i vë vetes nuk e ndryshon përmbajtjen. Llumi, sa do ta parfumosësh, nuk bëhet elit. Paftësia, sa do ta ulësh në studio, nuk bëhet mendim. Dhe dështimi, sa do ta zbukurosh me ndriçim televiziv, mbetet dështim. Por faji më i madh nuk është vetëm i tyre. Këta janë thjesht produkti. Fabrika që i prodhon është më e neveritshme. Janë studiot që u japin hapësirë sepse zhurma shet. Janë emisionet që kanë zëvendësuar ekspertizën me cirkun. Është një media që ka vendosur se debati nuk ka nevojë për dije, por për fytyra të lodhura që flasin fort. Dhe kështu, publikut i servohet çdo natë një pjatë me improvizim, narcizëm dhe varfëri intelektuale e shitur si analizë. Ky është degradimi i madh shqiptar, jo që ka njerëz të dështuar, por që të dështuarit shndërrohen në busull publike. Jo që ka mediokër, por që mediokri ulet në qendër të studios dhe profesionisti shtyhet në periferi. Jo që ka llum, por që llumi promovohet si standard. Dhe pastaj çuditemi pse debati publik ka vdekur. Si të mos vdes kur në vend të mendimit kemi recitime boshe? Si të mos kalbet kur në vend të argumentit kemi poza? Si të mos bjerë niveli kur televizioni nuk kërkon më njerëz që dinë, por njerëz që mbushin minutazh? Në këtë vend, opinioni nuk prodhohet më nga pesha e mendjes, por nga pesha e dështimit të ricikluar. Shqipëria nuk ka nevojë për më shumë aktorë të dështuar që maskojnë frustrimin si analizë. Nuk ka nevojë për më shumë fytyra që i kanë humbur publikut respektin në një fushë dhe tani kërkojnë ta imponojnë veten në një tjetër. Ka nevojë për filtr, për standard, për seriozitet, për një vit të qartë ndarëse mes profesionit dhe karagjozllëkut publik. Sepse jo, një diplom arti nuk të bën opinionist. Një karrierë e rënuar nuk të jep autoritet. Dhe një njeri që nuk arriti të mbaj peshën e vet në skenë, nuk mund të pretendojë se mban mbi supe peshën e mendimit publik. Në fund mbetet vetëm një e vërtetë e hidhur. Në Shqipëri, kur llumi flet me ton profesori, problemi nuk është vetëm llumi. Problemi është salla që e duart roket.